e ndërsa sezoni turistik ka arritur pikun e tij, porti i Durrësit dhe më i malli në vend, po përballet me fluks udhëtarësh. Mbi 14.000 pasagerë kanë hyrë në territorin e vendit ton përmes portit të Durrësit vetëm gjatë fundjavës së kaluar. Referuar të dhënave zyrtare që vetë autoriteti portual ka bërë publik, 14.125 pasagerë janë regjistruar në datat 19, 20 dhe 21 korik, si dhe 4.267 automjete. Autoriteti portual Durrës shton se nga porti po në këto data kanë dalë 3.356 pasagerë dhe 1.216 automjete, çfarë tregon se portin e Durrësit e përzjedhin jo vetëm për ardhjën në Shqipëri, por edhe për largimin në vendet e tjera të Bashkimit Evropian nëpërmjet Italisë. Muaj gusht parashikohet që të jetë dhe piku i fluksit në portin e Durrësit, ku pritet ardhja e emigrantëve për të kaluar muajin e pushimit në vendin tonë.